Të nderuar shikues, në Ditari në orës 13 ju do të ndiqni. Ngjarja e Kavajës ka sjellë përplasje në sallën e kuvendit mes ministrit Leshaj dhe Berishës. Ish kryeministri akuzon Leshajn se fsheu abuzimin me të miturën, ndërsa ministri sqaron se u ndërhy në kohë. Shqipëria duhet të vazhdojë reformat në mënyrë që të bindë shtetet anëtare të BE-s se përparimi i bërë është i mjaftueshëm për hapjen e negociatave, deklaroi Michael Roth, ministri gjerman i shtetit, por ai shprehu shqetësimin për nivelin e korrupsionit në vend. Këshilli i sigurimit i OKB-s diskuton sot për Kosovën. Taksa ndaj importeve serbe do të jetë temë kryesore. BE përsërit thirrjet për heqjen e taksave. Zonja dhe zotëri, u përshëndes, por i takohemi me Ditari në orës 13, drejt për drejt këtu në ekranin e A2 CNN. Në minutat në vijim, gjithashtu do të keni mundësi të informoheni edhe për të tjera tema si këto. Ndërsa Brexit është vetëm 50 ditë larg, Theresa May shkon në Bruksel me misionin për të bindur liderët e Bashkimit Evropian të rinegociojnë marrëveshjen. Vizita eklipsohet nga komentet e Donald Tusk. Pas La Liga Spanjolle, edhe në kampionatin anglez do të aplikohen kamerat 360 gradë gjatë ndeshjeve. Të nderuar shikues, jemi rikthyer tashmë drejt për drejt në studion e Ditarit për të vijuar sigurisht me ngjarjet kryesore të ditës, e duke mbetur tek seanca e sotme parlamentare, e cila po vjon edhe në momentet që ne po flasim. E ndjekim për pak momente debatin aty dhe rikthehemi sërish në studio. Ta mbuloni me gjithë e fiku, me disa pupac, do thoja qartësisht, pikrisht, për të mashtruar dhe për të mjegulluar të vërtetën. Janë këto pikrisht dy nocione që mungojnë të ky ligj, peshku i madh dhe peshku qelbet nga koka, të cilët bëjnë që ky ligj të jetë një fars, shumë larg realitetit, shumë larg asaj që duhet jo vetëm peshkatarëve, jo vetëm peshkimit, por gjithë qytetarëve shqiptar. Sepse nëse do pranoni këtë koncept të peshkut të madh, koleg, ju do shikoni që peshkimi nuk është një gjë që bëhet vetëm në det. Sepse peshku i madh është kudo. Është në det, është në tokë, është në liqenë, është në mal, është në fushë, është afër Tiranës. Peshkun e madh e keni shumë afër Tiranës, edhe në Tiranë brenda. Peshkun e madh e kishit dhe e keni te ngjarjet që po bëhen te Unaza e Re, ku dominon korrupsioni, falsifikimi dokumentave, ku dominon arroganca mbi njerëzit, shkelje të drejta të themeltare të njerëzit, shkelje të drejta themeltare të pronës. Pse? Se është peshku i madh. Ju nuk e përmendni. Dhe nuk mund ta përmendni. Me sinonimin peshku i madh është rikthyer debateve edhe adresimit për majorancën deputeti i Partisë Demokratike Tritan Sheu, duke u referuar gjithmonë figurave të inkriminuara dhe të korruptuara nga politika në vend. Por do të shohim debatet e ashpra të cilat kanë nisur në sallën e kuvendit që nga mëngjesi i sotëm, mes ish kryeministrit Berisha dhe ministrit të Brendshëm Sandër Leshaj, të cilët në fakt replikat e para i patën për ngjarjen e Kavajës, ku një mitur u abuzua seksualisht. Berisha akuzoi strukturat se fshehen krimin me urdhër të kryeministrit të vendit. Nga ana tjetër, kundërshti ka pasur nga ministri Leshaj, i cili deklaroi se policia ka reaguar menjëherë pas raportimit të krimit. I ndjekim. Publikimi i bërë në rrjetet sociale ka ndodhur mbas si shtetasit e akuzuar kanë qenë të arrestuar. Pra edhe herë, policia janë të arrestuar përpara se keni bërë atë palo status. Ka dokumenta shtetëror për këtë. Jo vetë jo vitur, që gënjeni gjithë Shqipërinë pa zor. Jo lutem koleg deputet. Kriminal më thoni mu ju. Zoti Berisha. Mua kriminal më thoni dot ju. Se i kam durë dhe bardha unë. Se i kam durë dhe skuqura. S'kam gjak të duar unë. Policia ka reaguar vetëm pas denoncimit që u bërë në rrjetet sociale. Dhe ky vasar që s'ka nder dite dhe s'ka asgjë, merë përsi për të mashtrojnë vendse, të marë masa,
po se bëndot sepse zbatoj urdhrin. Edi Ramës për të fshehur krimin. Ky krim ka ndodhur në tetor. Të gjitha informacionet kanë ardhur në Tiranë. I ka marrë Ministria e Arsimit, i ka marrë Ministria e Brendshme, i ka marrë me nder kryeministri, por vendosen të fshejnë krimin se për ta përdhunime standard moral. Por debati dhe replikat kanë shkuar përtej. Zëvendës kryeministri Erion Braçe tha se zgjidhja e vetme politike është vota e shqiptarëve dhe jo qeveria kalimtare që pretendojnë opozitarët. Ai tha se demokratët nuk trembin askënd dhe as nuk do të marrin votat e socialistëve, sepse socialistët janë vrarë duke protestuar në bulevard. Zgjidhje politike thoni ju? Po patjetër. Po cila është zgjidhja politike? Vota e shqiptarëve. Harrojeni gjitha ato kërcënimet. Gjitha burrat që ju numërova dhe gratë që ju numërova nga fillimi i kësaj fjale, nuk i trembni dot. Madje as katrin që janë aty edhe që janë këtu në këtë sallë, nuk keni për t'i trembur dot. Bëni çfarë doni aty, keni bulevardin. Doni ta digjeni. Ja keni marrë dorën kësaj historie, bëheni. Ama mos harroni darkën. Darka është gjithmonë e përballjes me ligjin. Nuk trembni më dot ju. S'trembni dot asnjëri. As këtu sipër, as aty në sallë, as jashtë kësaj salle dhe kurrë në botë ju nuk keni për të marrë mbështetje të një socialistit vetëm. Pse? Sepse i keni vrarë në mes bulevardit. Nga ana tjetër, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha akuzoi mazhorancën si të lidhur me krimin. Nga foltorja e parlamentit, lideri demokrat deklaroi se negociatat me Bashkimin Evropian nuk do të hapen as në qershor. Ne shtëruam çdo rrugë politike. Ne kemi fare të qartë sepse e rrëzuat vettingun politik. Por dhe ju duhet ta keni fare të qartë se as Shqipëria as Europa nuk do t'ju lejoj ta vazhdoni me këtë maskaradë. Disa prej jush i keni marrë mesazhet në Berlin këtë javë. Në qershor nuk do të ketë hapje negociatash për Shqipërinë. Nuk do të ketë hapje negociatash për Shqipërinë në qershor dhe përgjegjësi vetëm për këtë është krye Hajduti që tashmë është ekspozuar si njeriu që është ulur në atë karrike jo me votën e shqiptarëve, por me votën e krimit. Ndërsa kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Tauland Balla, në përgjigje të kryedemokratit Basha dhe ish kryeministrit Berisha, tha se gjatë takimeve që ka zhvilluar ditët e fundit në Gjermani, ka marrë mbështetje që Shqipëria të realizojë hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Po ja them unë, në Bundestagun Gjerman, me gjithë përpjekjet tuaja anti-shqiptare, ka një shumicë bindse në favor të hapjes negociatave. Jo vetëm grupin e CDU-CSU-s, por sigurisht socialdemokratët me dy portofolje të rëndësishme përveç të tjerave që mbajnë, qoftë ministrin e jashtëm Heiko Maasin, qoftë edhe Mihail Rothin si ministër shtetit për Europën, por edhe grupet e tjera. Madje edhe grupet që janë opozit, si liberalet, FDP-s, apo si të gjelbrit, dhe sigurisht edhe e majta Dilinke. Mbështesin hapjen e negociatave me Shqipërinë. Por nga ana e tij, ministri gjerman i shtetit Michael Roth tha se Shqipëria duhet të vijojë reformat për të bindur vendet e Bashkimit Evropian për nisjen e negociatave. Ai kërkoi opozitës të miratojë kodin zgjedhor. Shqipëria duhet të vazhdojë reformat për të bindur shtetet anëtare të BE-s se përparimi i saj është i mjaftueshëm për nisjen e negociatave të anëtarësimit. Kështu u shpreh për Deutsche Welle ministri gjerman i shtetit Michael Roth pas takimit që zhvilloi me kryeparlamentarin shqiptar Gramoz Ruçi. Kanë rëndësi qendrore reformat në administratën publike, gjyqësor, lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, si edhe të drejtat e njerëzit. Shqipëria duhet të vazhdojë të ndjekë reformat e saj në mënyrë që shtetet anëtare të Bashkimit Evropian të jenë të bindur se përparimi i saj është i mjaftueshëm për fillimin e negociatave të anëtarësimit. Ndërsa vlerësoi ecurinë e procesit të vettingut, zyrtari i lartë gjerman u shpreh i shqetësuar për korrupsionin, duke thënë se lufta ndaj këtij fenomeni duhet të vijojë me vendosmëri. Ruth bëri thirrje për zbatimin e reformës zgjedhore, duke i kërkuar opozitës të miratojë kodin zgjedhor.
Këtu pritet që të luajnë një rol të veçantë edhe opozita e sidomos Partia Demokratike, pasi qeveria nuk e ka shumicën e mjaftueshme të votave për ndryshimin e kodit zgjedhor. Natyrisht, shkeljet e të drejtës së votës, të cilat qysh tani janë të dënueshme, duhet të ndiqen penalisht dhe të ndëshkohen. Ministri Gjerman i Shtetit foli edhe për tensionet mes Kosovës dhe Serbisë. Ai tha se ideja e ndryshimit të kufive është tejet e rrezikshme dhe ftoi palët të arrijnë një marrëveshje që do të rrisë stabilitetin në Ballkan. Nga situata në sallën e parlamentit tek ajo që quhet parashikim për integrimin ose jo të Shqipërisë në muajin qershor, ne jemi rikthyer në studio me të ftuarin e parë të orës 13. Është deputeti Albana Vokshi, e cila tashmë është bashkuar me ne. Mirëdita dhe mirë se vini. Mirëdita, faleminderit. Sinja Vokshi, të vëmendshëm për gjitha artikulimet e opozitës sot në sallën e parlamentit, megjithatë më shumë përshtypjen ajo e zotit Basha. Zgjidhje politike tha ose spastrim nga qytetarët në protestën që kulmon në datë 16. Cili ishte apeli që doni të përqonit sot? Unë mendoj që mesazhi i zotit Basha është shumë i qartë. Afati i kësaj qeverie është deri me datë 15 shkurt, të reagoj, të reflektoj. Përndryshe në datë 16 janë qytetarët, është sovrani që do marri fatet e tij në dorë. E themi këtë sepse në të gjithë kaq muaj, kaq vite, por sidomos edhe në turin e fundit që zoti Basha po kryen në çdo qytet, madje në çdo fshat. Edhe ne si deputet gjatë takimeve që kemi me qytetarë të ndryshëm, kemi me gra kryefamiljare, të papuna, me student, me infermier, me mjek, me pedagog, me mësues. Tash keni marrë kontaktin e parë nga opinioni. Janë të gjithë të frustruar, janë të gjithë të zëmëruar. Çdo gjë po shkon keq e më keq. Çdo ditë e më keq. Janë shumë herë më keq sepse nuk janë vetëm elektorat i opozitës. Jo, nuk ka, jo. Është përtej elektoratit. Partia Demokratike, ne si deputet Partisë Demokratike, opozita në përgjithësi, ka një presion çdo ditë e më të madh nga qytetarët. Dhe nuk po flas për anëtarët Partisë Demokratike. Presioni është absolutisht nga të gjithë shtresat në çdo qytet, në çdo fshat të Shqipërisë. I kërkojnë Partisë Demokratike sigurisht të koordinoj punët për një protest mbarkombëtare. Ju e shihni, sheshet janë plot në çdo qytet, që shkon apo nuk shkon kryetari Basha. Megjithatë prova më e madhe është data 16. Ka çdo ditë mosbindje civile, po bllokohen kryqëzime, po bllokohen rrugë. Pse po bllokohen? Sepse është bërë jetesa e papërballueshme. Përtej propagandës së shifrave, me të cilën mundohet Edi Rama që të fsheh problematikën e përditshme. Po prisë se qytetari s'ka ç'të ha, nuk ka ç'të japi, ka shumë familje, qindra mijëra familje që s'kan ç'të japin fëmijëve, nuk japin dot 3 vakte ngrënie në ditë. Ju e dini presionin, keni folur për një stim protestash paqësore dhe europiane. Çfarë nuk kuptoni me spastrim? Ashtu atëherë, zoti Basha e artikuloi mjaft qartë sot. Nëse ju nuk ikni, nuk vendosni që të jepni një zgjidhje politike juve deri me datë 15, me datë 16 është sovrani që merr fatet e tij në dorë. Dhe çfarë bie që do pastrohen të gjitha institucionet nga kjo band kriminale, e cila ka zaptuar çdo institucion. I vetmi sukses i Edi Ramës është kriminalizimi i parlamentit, po edhe e them sukses në thonjza, është kriminalizimi i parlamentit, kriminalizimi i institucioneve, është kriminalizimi i administratës publike. Kriminali nuk bën ligjin vetëm në rrugë, por kriminali, trafikanti, bën ligjin në të gjitha institucionet. Pra këto duhen pastruar një orë më parë. Mesazhi është shumë i qartë. Ose ju ikni, e vërtetoi dhe zëri i Amerikës, apo jo? Zëri i Amerikës vërtetoi një afat mazhorancës deri në datë 16. E ka afatin deri me datë 15. Përndryshe me datë 16 është sovrani. Është sovrani i cili do të vendos fatet e tij. Pse nuk mundemi neve të vazhdojmë me të njëjtën metodë të lejojmë Ramën që përsëri të vjedh me parat e krimit dhe të drogës votat edhe të zgjedhjeve që vinë. Pra, jo vetëm kriminalizoj administratën, jo vetëm zaptoj të gjitha institucionet, kriminalizoj ekonominë.
E ka shkatruar ekonominë duke ja u dhënë në duar 5 oligarkëve, ndërkohë që qytetarët vuajnë. E ka kriminalizuar votën. Ne duhet ta pastrojmë nga kjo. Ndaj nuk pranon asnjë për propozimeve të Partisë Demokratike për sa i përket reformës elektorale. Pra është një refuzim nga çdo qytetar i kësaj qeverie. Është e qartë, deri me datë 15, ose ik, ose do ikësh. Ka pasur edhe një thirrje nga ministri gjerman pikërisht për reformën elektorale, meqense ju e përmendët, a keni shpresë në këtë zgjedhje do të shkojmë me reformë? Neve, nëse juve i ktheheni vetëm pak në kohë historisë së Komisionit Parlamentar ad hoc, Partia Demokratike ka marrë pjesë dhe është pothuajse i vetmi komision në të cilin neve kemi qenë të gatshëm të shkojmë edhe kur Partia Demokratike ka qenë në bojkot. Kemi dhënë propozimet tona që është ditën e parë që është krijuar ky komision, por është majoranca e cila po e pengon reformën zgjedhore. Kjo është arsyeja. Jeni zotuar shpesh se zgjidhja nuk është tek reforma, por tek qeveria. Kjo është arsyeja që ne kërkojmë një qeveri tranzitore. Qeveri tranzitore e cila të përfundojë reformën elektorale zgjedhore, ta çliroj votën nga parat e krimit, pra qytetarët të zgjedhin vetë me votën e tyre kush do jetë qeveria e nesërme. A besoni se do ta kemi vërtet këtë qeveri pas 16 shkurtit? Po sigurisht që po. Sigurisht. Besim plot. Besim plot sepse unë mendoj që presioni i madh që po ushtrohet nga poshtë, nga gjithë qytetarët, do të çojë në atë ose kjo qeveri duhet të reflektojë, ose më tej jemi ne që e kemi në dorë fatet tona. Një betejë juaja e përditshme mazhorancën javët e fundit ka qenë edhe ajo që quhet tashmë protesta studentëve, greva e pedagogëve, ku ka pasur edhe përplasje. Duket sikur në disa vende po vijojnë, në disa vende tjera është shuar. Çfarë po ndodh me ata dhe çfarë ka ndodhur orët e fundit, sepse në fokus të fjalëve dhe përplasjeve tuaja kanë qenë vazhdimisht studentët, zonja Bokshi? Në fakt ka ndodhur ngjarje shumë të rënda për sa i përket reagimit që ka pasur Rama, Ministri Brendshëm, qeveria në raport me protestën e studentëve. Neve dje në komision besoj që ju e keni ndjekur, kemi pasur pas refuzimit të parë, kemi pasur Ministrin e Brendshëm, Sander Leshaj, për të përgjigjur shqetësimit të deputetëve të opozitës në lidhje me ndërhyrjen e dhunshme të policisë në datën 10 dhe 11 janar në disa fakultete të Universitetit të Tiranës. Sigurisht ishte e trishtueshme, ishte, mund të them, një reagim krejt i papranueshëm ai që mbajti Ministri i Brendshëm djes, jo vetëm nuk i kishte bërë një analizë ngjarjes së denoncuar nga vetë studentët. Pamjet tregonin fare qartë që policët në shkelje të kushtetutës në 57.7 që jep autonomi universiteteve, si dhe nenit 5 të ligjit, i cili siguron autonominë dhe është vetëm titullari i cili lejon policin për të hyrë në ambientet e brendshme, në shkelje totale të ligjit dhe të kushtetutës, ai nuk pranoi. Nuk kishte sy për të parë dhunën të cilën neve edhe ja shfaqëm në videoprojektor, në mënyrë që të vërtetonim dhunën e ushtruar nga policët brenda ambienteve universitare, në shkelje të ligjit. Nuk është bërë asnjë analizë e kësaj dhune, nuk ka pasur asnjë përgjegjës, nuk janë identifikuar policët që kanë ushtruar dhunë, pra nuk është marrë asnjë mas. Mendoni jo vetëm kjo, por mënyra se si Ministri i Brendshëm guxoi edhe të mbante edhe qëndrime politike, duke shkelur ligjin, pra të etiketonte protestuesit si dhunues apo pengmarrës, është krejt e papranueshme. Ministri duhet thjesht të zbatojë ligjin. Kishte momente kur duk vetëm si sallë replikash seanca e djeshme dëgjimore. Dhe është e kuptueshme në raste të tilla kur shqetësimi është tejet i madh. Është shkelje e rëndë e kushtetutës, është shkelje e rëndë e autonomisë universitare. Ministri i Brendshëm nuk mundet të gjykojë, vetëm duhet të zbatojë ligjin. Ligji është shkelur. Dhe neve e bëm shumë të qartë që vërtet juve me urdhër politik të Ramës keni ndërhyrë, keni dhunuar ligjin, keni dhunuar autonominë universitare, por mos sot, nesër, të gjithë përgjegjësit do shkojnë para ligjit. Që nga i pari deri tek e fundit, që nga urdhëruesi deri tek zbatuesi. Jo vetëm kaq, por sot janë shfaqur disa video nga njëri prej televizioneve lokale, ku policia është urdhëruar edhe sot të ndërhyjë në ambient, të hyjë
në ambientet e fakultetit të filologjisë. Juve dini që dje ky fakultet, Asambleja e Pedagogëve të këtij fakulteti, ka shpallur grevë një javore, në mënyrë që t'i lë kohë qeverisë për të reflektuar. Do keni një grevë të pjesme. Sot, po, e shpallën dje një javore, edhe e deklaruan grevën një javore. Sot, Ministri i Brendshëm Leshaj ka urdhëruar policët për të ushtruar presion ndaj studentëve, për të ushtruar shantazh ndaj studentëve dhe pedagogëve në mënyrë që të mbyllet greva. Pra, përsëri sot kemi një puç kushtetues. Ministri ka urdhëruar përsëri në shkelje të ligjit ka urdhëruar që policët të hynë brenda ambienteve të universiteteve. Është e papranueshme. Është e papranueshme. Një ministër i cili nuk njeh kushtetutën, nuk njeh ligjin, policia ka ndërhyrë vetëm vetëm me kërkesën e drejtuesve të universiteteve, ashtu siç parashikon legjislacioni. Atëherë, legjislacioni e ka fare të qartë për ta sqaruar edhe për ata që na ndjekin. Nenet e ligjit arsimit lart e kanë të sqaruar fare qartë që është titullari i cili autorizon policin për të ndërhyrë. Dhe si ka ndodhur në rastet e universiteteve tona? Titullari i një universiteti është rektori, i cili kujdeset për mbarvajtjen e veprimtarisë akademike. Ndërkohë që Ministri i Brendshëm ka marrë një letër nga administratori, i cili është vetëm duhet të kujdeset për pjesën financiare dhe administrative dhe nuk ka lidhje fare me mbarvajtjen akademike. Pra, thirrja për ndërhyrje është e pavlefshme. Sigurisht është antiligjore, është një militant i Partisë Socialiste që gjithë e din, ka qenë pjesë e Partisë Socialiste, financuesi i Partisë Socialiste, ka qenë funksionari i Partisë Socialiste, drejtori i Partisë Socialiste. Pra, ka marrë një letër, ka gjykuar, ai tha që unë gjykova me mendjen time. Pra, ndërhyrja nuk duhet bëj në ato kushte. Jo, ndërhyrja duhet bërë vetëm nëse ka njoftim nga drejtuesi? Njoftim me shkrim të justifikuar nga drejtuesi, kur brenda po kryhet një vepër penale. Nuk ka pasur njoftim as te salla operative, që po kryej një vepër penale, nuk kanë pasur një shkres nga titullari që është rektori, pra ndërhyrja është bërë në shkelje të plot të ligjit. Dhe ministri jo vetëm nuk ishte reflektuar ndaj kësaj, jo vetëm që nuk i kërkonte ndjes studentëve për dhunën e ushtruar, por përkundrazi fjalori i tij ishte krejt i papranueshëm, duke i quajtur studentët, duke mbajtur një qendrim krejt politik, që është papranueshëm për të justifikuar ndërhyrjen. Duke thënë që ishin studentët që dhunuan policët. Pra nuk ka asnjë reflektim. Atëherë sigurisht kush është zgjidhja? Data 16. Data 16 që të gjithë të çlirohemi nga këto ministra që nuk e lexojnë Kushtetutën e Shqipërisë, por kanë vetëm fjalën e Edi Ramës si kushtetutë të tyre. Le ta presim dhe këtë test për opozitën. Unë ju falenderoj që ishit sot. Faleminderit juve. Ndërkohë të nderuar shikues, në këto momente do të jemi me kolegun ton, Mariglen Mulla, i cili ka qenë tek Fakulteti i Shkencave Sociale pikërisht ditën e sotme, ku është mbajtur edhe një asamblee tjetër e cila ka dalë me vendime të reja. Po Mariglen. Alba, vendimet e asamblesë së Fakultetit të Shkencave Sociale kanë të bëjnë kryesisht me situatën që po ndodh me grevën, me revoltën e studentëve dhe të vetë pedagogëve. Pak minuta më parë një përfaqësuese e studentëve dha një deklarat për shtyp për mediat, ku theksoi se mbi të gjitha është marrë një vendim që në fakultet tashmë mësimi do të vijojë si normalisht, ndërkohë që studentët do të mblidhen një herë në muaj bashkë me pedagogët për të vendosur më tej se çfarë hapash do të ndërmarrin. Alba, në një farë mënyrë mund ta cilësojmë dhe bojkot dhe mësim këtë vendimin e sotëm të kësaj asambleje. Për më tepër, ju ftoj që të ndjekim vetë vendimin e asamblesë. Protesta kundër ligjit të arsimit lart do të vazhdojë në forma të tjera për cilat do të dakorsohemi së shpejti. Asambleja e ditës sotme vendosi krijimin e një unioni studentor që do të veprojë paralelisht me trupën pedagogjike në lidhje me çështjet universitare. Asamble periodike midis studentëve dhe pedagogëve, të paktën një herë në muaj. Dhënia e një salle dhe menaxhimi i aktiviteteve prej studentëve. Leksione të hapura me pedagog apo të ftuar të tjerë për të nxitur një komunikim ndërdisiplinar. Një kënd kujtese i protestës dhe shëndrimit fakultetit sipas ideve të studentëve. Hap pas hapi do të konkretizojnë veprimtarinë tonë në dobi të organizimit dhe kundërshtisë aktive ndaj ligjit të arsimit lart deri në rrëzimin e tij për të rikonceptuar dhe punuar për një universitet të lirë, demokratik dhe të qasshëm për të gjithë.
Bojkoti pjesëshëm dhe mësim. Mariglen, unë të falenderoj për këtë hapësirë informative që ndave me ne. Faleminderit për gjitha të reja që sot. Faleminderit. Ne jemi sërish drejt për drejt në studion e Ditarit, ku do të vijojmë të diskutojmë. Është i ftuar i radhës në Ditarin në orës 13, zoti Ilir Kalemaj, analist dhe pedagog. Mirëdita dhe mirëserdhët. Zoti Kalemaj, për krizë flasin protesta një pas njëshme, njëkohësisht edhe retorika në sallën e sotme dhe jo vetëm në parlamentin shqiptar. Ku është vendi sot dhe ku është listuar interesi i qytetarëve shqiptar? Natyrisht është një klim protestash, protesta bin studentët, protesta po zhvillojnë pedagogët, protesta kanë në qytetet kryesore të Shqipërisë, protesta kishte në Kavaj, protesta në Elbasan, protesta në Rogozhin. Shqipëria po proteston. Kjo është e rëndësishme dhe është një frymë qytetare, një frymë civile, e cila i ka munguar këtij vendi, sepse zakonisht protestat kanë qenë partijake, por jo qytetare, jo civile, jo për kërkesa socioekonomike. Dhe pa në këtë kontekst unë mendoj që është një zhvillim i ri politik, tregon maturi dhe pjekuri qytetare, dhe mendoj që qeveria duhet i dëgjojë të ketë veshin e duhur për t'i adresuar problemet. Besoni se protestat tashmë kanë ndryshuar mendësi, mentalitet, duke sikur është bërë ky kapërcim, nuk janë më vetëm militantësh? Absolutisht po, domethënë këto 3 dekada postkomunizëm apo tranzicion demokratik, ne kemi parë që shumica e protestave kanë qenë protesta ku militantët e partive vinin me autobus në qendër të Tiranës, së sheshi Skënderbe. Besoni se nuk do të ndodhë më kështu? Kanë nevojë shqiptarët të protestojnë? Shqiptarët besoj kanë arritur ato fazë të emancipimit tyre që të protestojnë për të drejtat, pikë së pari për drejtat individuale, mandej për të drejtat kolektive, kur natyrisht u ceken ato interesa primare siç janë cilësia e ulët e jetesës, rrogat e ulta, të ardhurat e ulta frym, varfëria e madhe, domethënë ne kemi 40% të popullsisë që jetojnë në varfëri. Një pjesë e mirë të cilëve është në varfëri absolute dhe këto janë shifrat e Bankës Botërore dhe FMN-s, nuk janë shifrat e Instatit. Kështu që e pa në këtë kontekst kemi një polaritet të frikshëm, kemi rritje të çmimeve, rritje të kostos jetesës, kemi taksa të reja çdo ditë dhe në një ran kemi taksa të reja çdo ditë, nga ana tjetër kemi më pak shpenzime buxhetore. Pra qeveria nuk po ditë me efikasitet ku t'i çojë paratë që mbledhan qytetarët. Nga ana tjetër opozita bën thirrje të vazhdueshme edhe për uljen e taksave, jeni dhe ekonomistë dhe besoj e njihni edhe këtë pjesë edhe kur ato janë premtime elektorale dhe mbesin të tilla. Absolutisht po, shikoj, domethënë taksa e shesh 9% e opozitës është në të njëjtin linjë logjike që ka qenë taksa 10% e mëparshme nga ana e opozitës, është taksa e shesh, e cilën për fat të mire kanë shumica e vendeve të Ballkanit Perëndimor, taksa shesh sot ka Malizi, ka Maqedonia, ka Kosova, ka Serbia, kështu që e pa në këtë kontekst duhet thënë që taksa progresive e qeverisë së lindjes nuk dha efektet e pritshme në ekonomi. Nuk mblidhen më tepër taksa sot, në fakt mblidhen më pak, bile kishte rënë këtë vit fiskal, në raport me prodhimin e përgjithshëm bruto, se ç'mblidheshin më parë. Taksa e shesht e formalizon më tepër ekonominë dhe rrit përgjegjësinë për të paguar taksat e tjera. Pra, duhet të ketë pritshmëri nga premtimet që tashmë po i parashtron opozita, po i shpalos si alternativa? Mendoj që opozita është duke përpiluar programin e saj ekonomik, kishte disa teza aty realisht që qëndronin dhe që kanë një rikthim në filozofinë e mirëfillt të djathtë. Unë personalisht do isha për një lloj takse 999, pra taks korporate 9%, taks mbi fitimin 9% dhe taks mbi të ardhurat 9%. Është një model që është propozuar pak në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në fushatën e mëparshme elektorale dhe mund të ishte formula adekuate e përshtatshme për ekonominë shqiptare. Megjithatë, duhet teksuar që nuk është vetëm fisku, pra nuk është vetëm politika fiskale e cila do ta shpëtojë Shqipërinë. Po patur plan e zhvillimi ekonomik afatgjatë, kjo natyrisht nuk mund të ndodhë kursesi. Në kushtet aktuale, si e shihni pozicionimin e të dyja kampeve politike të cilat sigurisht nuk pranojnë gabime dhe nuk pranojnë se është momenti për të reflektuar? A ka avantazhe të cilat mund të përdoren në këtë prag zgjedhor? Problemi është se gjithmonë ne fillojmë nga sindroma e tokës zero apo tokës djegur. Pra, vjen një qeveri e re dhe gjithmonë mund duhet të rifillojë ndërtimin e kalas rozafës ekonomisë shqiptare, themi apo të zhvillimit të përgjithshme politike. Gjithmonë unë mendoj që në këtë fazë maturie politike, institucionet të paktën të ruhen të paprekura, të punësohen njerëz të cilët kanë dije të dhura, të jetë bazuar në principin e meritokracisë dhe të krijojnë stafe të afta, të cilat do jenë dhe burime njerëzore të kualifikuara, të cilat do jenë në gjendje të implementojnë ato reforma që na i kërkon dhe Bashkimi Evropian. Kjo është evidentuar si një mungesë e nkas në administratën shqiptare. Po, do me thënë, administrata shqiptare vuan nga militantizmi të iskajshëm, vuan nga pagesat e dy fishta për ata që ikin nga puna si rezultati shkurtimeve, por në fakt janë lëvizje politike shpesher, politizimi i administratës edhe në zgjedhje,
dhe ky është një nga problemet që ka ngritur me kohë, jo vetëm opozita, po edhe një shqetësim i faktorit ndërkombëtar që është në Shqipëri, sepse këtu kod zgjedhor që kemi nuk po zbatohet. Imagjinoni nevojshmëria për një kod të zgjedhor. Dhe si mendoni se mund të funksionojnë këto filtra spastrues të administratës dhe jo vetëm, sepse për spastrim dhe selektivitet ka nevojë edhe në vende tjera? Absolutisht po, por problemi është, domethënë që ky është një kusht i panegociueshëm i Komisionit Evropian për hapjen e negociatave. Por a është i arritshëm? I arritshëm mendoj që është nëse ka vullnet politik. Problemi është që ne qershori po vjen dhe sipas shumë gjasave Shqipëria mund të ngeli dhe në provimin e radhës. Do ishte e pafalshme që 6 vjet pas marrjes së statusit kandidat, ne mos hapim dot negociata, ndërkohë që ju deshën 2 vjet Malizi, 2 vjet Serbisë, dhe tashmë Maqedonia me shumë mundësi pas hyrjes në NATO do hapi dhe negociatat të muajit qershor. Pra ngelja në provimin e radhës së Shqipërisë ka një përgjegjës kryesore, natyrisht përgjegjësi. Për Maqedoninë ka lajme të mira, megjithatë opozita është këmbgulse se nuk do të kemi një përgjigje pozitive në qershor për Shqipërinë. Ju si besoni se do të ngelim realisht në këtë provim? Mendoj që ato që cekën pak më parë, pra politizimi dhe përdorimi i administratës publike, që është për mua problemi kryesor që ka Shqipëria. Korrupsioni, dhe ne kishim bërë vende pas në raportin e fundit të Transparency International, duke u renditur fatkeqësisht në vend të fundit me presidentin të Bosnjë-Hercegovinës në Ballkanin Perëndimor, me krimin organizuar pashtu kemi bërë hapambas, nuk kemi zgjidhur problemin e pronësisë të tokës dhe të kadastrës. Kështu që e pa në këto 5 prioritetet kyçe që kanë qenë nga Komisioni Evropian, ky është para 6 vjetësh, ne nuk kemi bërë progres, unë e parashikoj pesimiste provimin e radhës në qershor. Ndërkohë, duke pasur një nuhatje për takimet shesh më shesh që tashmë ka nisur opozita dhe parapërgatitet për atë që ka preferuar ta quajë stin protestash dhe kulmon në datë 16, si mendoni, cili do të jetë produkti i kësaj proteste? Kjo pranvera opozitare, siç e kanë quajtur në mënyrë eufemistike apo metaforike liderët opozitar, dhe jo vetëm në Shqipëri, por dhe në Kosovë, pretendohet që të sjellë një lloj fryme të re të protestave civile qytetare, ku opozita më tepër të dëgjojë sesa të flasë, sepse natyrisht kjo nuk janë parapërgatitje për zgjedhje elektorale. Kjo është më tepër një stim protestash për rrëzimin e qeverisë aktuale dhe për krijimin e një qeverie kalimtare, teknike apo nuk e di, e cila do marrë në dorë, si të thuash, negociatat për ndoshta një kod elektoral të ri, ndoshta një sistem zgjedhor të ri, po mbi të gjitha garancit për të hyrë në zgjedhje. Dhe jo vetëm zgjedhjet lokale, por edhe zgjedhjet përgjithshme. Ka një zotim proteste opozitës pa fjalime kësaj radhe. Po, në këtë kuadër domethënë është dhe ideja që të dëgjojnë qytetarët, të dëgjojnë shqetësimet e tyre, ta marrin fatin vetë sovranin në dorë, pra kjo është të paktën frazeologjia që ka përmendur opozita edhe në seancën e sotme parlamentare. E ndërkohë për fatin e zgjedhjeve të qershorit, besoni se janë të mundshme alternativa që zgjedhjet ose të shtyhen ose të mbahej një herësh në muajin qershor? Unë mendoj e shoh të vështirë që zgjedhjet të mbajnë një herë, pavarësisht kërkesës së shprehur të opozitës dhe dëshirës së saj. Mendoj që teknikisht do jetë e vështirë dhe politikisht do refuzohet nga kryeministri Rama. Zotë Kalema, ju falenderoj shumë që ishit sot në studio. Faleminderit juve. Në një zhvillim të minutave të fundit nga sporti, do t'ja lëm linjën në këto momente kolegu ton të sportit, pikërisht Erald Kodelaj. Erald, cilat janë të rejat? E reja më e madhe lidhet me zgjedhjen e Armand Dukës në Komitetin Ekzekutiv të UEFA-s, një arritje jashtëzakonshme kjo për futbollin shqiptar, edhe sepse është hera e parë që vendi ynë do të përfaqësohet në nivelet më të larta të Konfederatës Evropiane të Futbollit. Armand Duka mori 36 vota, afërsisht 65% të votave nga 55 federatat anëtare të cilat kishin të drejtë votimi, pra rreth 2/3, dhe më në fundja doli pas tentativës së vitit 2017, ku vetëm për pak vota nuk arriti të bëj pjesë e ekzekutivit të UEFA-s. Ndërkohë, Alba, kemi edhe të reja të tjera për sa i takon zhvillimeve nga ky kongres i UEFA-s, i cili po zhvillohet në Rom. Aleksandr Ceferin është rikonfirmuar në krye të UEFA-s si presidenti i saj deri në vitin 2023, do të jetë mandati i ri. Deri më tani ai ka qëndruar në këtë post për 2 vjet e gjysmë pas skandalit të ndryshimit të krerëve të UEFA-s, dhe Ceferin fitoi besimin e të gjithë anëtarëve të Konfederatës Evropiane të Futbollit, 55 vota, ishte ai kandidati vetëm, nuk ishte asnjë dyshim dhe asnjë diskutim që do ta vazhdonte punën e nisur në krye të UEFA-s. Erald, unë të falenderoj që ndave në kohë reale të gjitha të rejat e fundit nga sporti, si zakonisht në ekranin e A2 CNN.
Zhvendosemi me të rejat e fundit nga zhvillimet politike që vinë nga rajoni. Këshilli i Sigurimit i Kombeve të Bashkuara do të diskutojë ditën e sotme për Kosovën. Mbledhjen Serbia e konsideron si tepër të rëndësishme dhe do të këmbgulë të arrijë një marrëveshje për raportimin e detyrueshëm periodik mbi gjendjen aktuale në Kosovë. Në raportin e fundit 3 mujor, sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres shpreh të shqetësuar për tensionet në rritje mes Prishtinës dhe Beogradit. Ai kërkon të dyja vendeve që të përmbahen nga lëvizjet të cilat rrezikojnë situatën në teren. Guterres shkrua në raport se problemi më i madh në marrëdhëniet mes Kosovës dhe Serbisë është taksa 100% e vendosur ndaj produkteve serbe. Por Bashkimi Evropian vazhdon të këmbgul për heqjen e taksës ndaj importeve serbe. Përfaqësuesja e lartë e BE-s, Federica Mogherini, tha se duhet të arrihet urgjentisht një marrëveshje gjithëpërfshirëse e pajtimi mes palëve. Nga ana tjetër, presidenti Thaçi beson gjithashtu në një kompromis të mundshëm. Bashkimi Evropian vazhdon t'i bëjë presion Kosovës për taksën. Pas një bisede telefonike me presidentin serb Aleksandar Vučić, përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për politikë të jashtme Federica Mogherini shprehet: Marrëveshja gjithëpërfshirëse, ligjërisht e detyrueshme mbi të gjitha çështjet e hapura, është urgjente dhe thelbësore për Serbinë dhe Kosovën për të avancuar drejt Bashkimit Evropian dhe për stabilitet e paqe në rajon. Tarifat duhen hequr, bisedimet duhen vazhduar. Megjithatë, kryeministri Ramush Haradinaj dhe qeveria e tij përsërisin se taksa do të hiqet vetëm kur Serbia të njohë pavarësinë e Kosovës. Ndërkohë, presidenti Hashim Thaçi në një intervistë për Zërin e Amerikës u shpreh optimist për arritjen e një marrëveshje pajtimi me Serbinë gjatë këtij viti. Ne edhe me Serbinë që kemi një territor një kufit diku rreth 410 kilometra, duhet definitivisht ta definojmë para përmbylljes së marrëveshjes apo si kusht për përmbylljen e marrëveshjes për njohje reciproke. Nuk ka njohje reciproke pa definim të vijave kufitare. Mëtej Thaçi përmendi angazhimin e tij për përfshirjen e Preshevës, Medvegjës dhe Bujanocit në territorin e Kosovës, por pa vënë në diskutim liçenin e Ujmanit, veriun e Mitrovicës dhe Trepçën. Intensive kanë qenë zhvillimet edhe në arenën ndërkombëtare. Ndërsa procesi i Brexit është vetëm 50 ditë larg, Theresa May shkon në Bruksel me misionin për të bindur liderët e Bashkimit Evropian të rinegociojnë marrëveshjen. Vizita është eklipsuar nga komentet e Donald Tusk. Theresa May udhëtoi të njëjtën drejt Brukselit me synimin për të bindur liderët e Bashkimit Evropian të pranojnë ndryshime ligjërisht të detyrueshme në marrëveshjen e Brexit. Shefi e ekzekutivit do të këmbgulë se Britania e Madhe nuk mund të mbetet e bllokuar tek i ashtu quajturi backstop, mekanizmi që synon parandalimin e kontrolleve në kufirin me Irlandën. Ajo do të deklarojë se marrëveshja duhet të ndryshojë për të fituar mbështetjen e ligjvënësve, por Bashkimi Evropian vazhdon të përjashtojë mundësinë e ndryshimit të ujdisë fillestare. Nuk ka asnjë mundësi të kemi një kapërcim të njëanshëm të mekanizmit frenues, pasi ai është një garanci e nevojshme. Është një rrjet sigurie që nuk mund të shkatërrohet. Vizita e May eklipsohet nga stuhia që shkaktoi deklarata e presidentit të Këshillit Evropian Donald Tusk. Ai tha të mërkurën se do të ketë një vend të veçantë në ferr për ata që promovuan Brexit pa një plan të qartë për ta zbatuar atë. Deputetët britanik pro-Brexit reaguan me zemërim ndaj komenteve, duke e akuzuar Tuskun për arrogancë. Ministri David Lidington deklaroi se këto nuk ishin komentet më brilante në diplomacinë botërore. Presidenti i Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker u përpoq ta çdramatizonte situatën. Unë jam më pak katolik se miku im i mirë Donald. Ai beson në parajs dhe në ferr. Unë besoj në parajs dhe nuk e kam parë kur ferrin, përveç se gjatë kohës që punoja këtu. Një pallat 8 katësh u shemb në Stamboll të Turqisë duke lënë të vdekur të paktën 3 persona. Kërkime intensive u zhvilluan përgjatë natës pasi disa banor kanë mbetur të bllokuar në rënoja. E përditshmja turke Hurriyet njofton se grupet e shpëtimit kanë kontaktuar me 4 persona në rënoja. Pallati kishte 14 apartamente ku jetonin 43 persona, siç bën të ditur guvernatori i Stambollit. Ende nuk dihet se çfarë shkaktoi tragjedinë e ndodhur pas ditën e së mërkurës. Sipas autoriteteve, 3 katët e sipërme të godinës ishin ndërtuar ilegalisht. Disa banor raportojnë të kenë dëgjuar një shpërthim para shembjes së pallatit. Një hetim kriminal ka nisur për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes.
Koleksioni për burra dhe graj Tom Ford hapi javën e modës në New York. Veshjet kishin prerje të thjeshtë, ndërsa materialet dominuese ishin lëkura dhe kadifja. Vëmendja e botës së modës është zhvendosur në New York. Koleksioni vjesh dimër 2019 i Tom Ford çeli javën e modës në qytetin që nuk fle kurrë. Ford prezentoi krijimet më të reja për gra dhe burra, të cilat kishin ngjyra të pasura, nga e kuqja e thellë tek grija e çelikt. Mjeshtri i ekseseve, këtë herë dizenjatori kishte zgjedhur thjeshtësinë. Kjo ishte mënyra e tij e reagimit ndaj asaj që e quajti kulturë e negativitetit në botë. Pelicet, materialet e lëkurës dhe kadifes dominuan koleksionin. Shfaqja u mbyll me një seri veshjesh për mbrëmje, ku nuk mungonte detaji i preferuar i kompanisë, zinxhirët. Shohim dhe njerë zhvillimet kryesore që përcollën me Ditarin. Ngjarja e Kavajës ka sjellë përplasje në sallën e kuvendit mes ministrit Leshaj dhe Berishës. Ish kryeministri akuzon Leshajn se fsheu abuzimin me të miturën, ndërsa ministri sqaron se u ndërhy në kohë. Shqipëria duhet të vazhdojë reformat në mënyrë që të bindë shtetet anëtare të BE-s se përparimi i bërë është i mjaftueshëm për hapjen e negociatave, deklaroi Michael Ruth, ministri gjerman i shtetit, por ai shprehu shqetësimin për nivelin e korrupsionit në vend. Këshilli i sigurimit të OKB-s diskuton sot për Kosovën, taksa ndaj importeve serbe do të jetë temë kryesore. Bashkimi Evropian përsëri thirrje për heqjen e tarifave. Ndërsa Brexit është vetëm 50 ditë larg, Theresa May shkon në Bruksel me misionin për të bindur liderët e BE-s të rinegociojnë marrëveshjen. Vizita eklipsohet nga komentet e Donald Tusk. Pas La Liga Spanjolle, edhe në kampionatin anglez do të aplikohen kamerat 360 gradë gjatë ndeshjeve. Zonja dhe zotëri, kjo ishte gjithçka për Ditarin orës 13 këtu në ekranin e A2 CNN. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë ndajemi këtu.